Kush i solli këto? Ku i mori po? Unë i solli. I bleva në qytet. Fort i kishe dashur ta të sykës. Me ndëgju se s'ka po flitet për ty në qytet, nuk i këshur të fare. Aha, kjo është nderi i kombit? Kush është për ty nderi i kombit? Kush? Ushtëria dhe? Ushtëria, po kush tjetër? Po nese, e gojtë i babës... Qka the se po flitet për mu në qytet? Qka po flitet ta? Po. Po flitet se ke shumë sila arrogante. Dhe se je korruptuar deri në fyt. I ke dashur shumë këta të qykës, e këndoj familje të dëshmura e largon nga ndima sociale. E si bën kështu, babë, si? Kush, ta kështu, he, kush, kush? Më tha antori familjes Hajdari, aj me tha. Kush në qenë këta shkjo familje? O, unë të kam treguar, se jam dashuruar në një vojzë. Bash ajo familje është. Tani më kujtua. Ajo vojzë punon. E kush punon? Nuk merë asistencë sociale. Jo, bo... Kupto njerë, kupto se nuk merë. Jo, ajo nuk punon fare. Po të kam tregu edhe herën e kalume që nuk mund t'i ndihmoj. Nuk mundem. E, mëre baba e. Po shumë je ka ka bënë. Ajo vajzë është bjenë e të zhdukurje. Dhe jetëm vetëm e një vlala nënën e se murë. Po ku e njetë ja familjore? Po në të kam treguar se jam dashuruar në të. Dhe do e marë për grua. Për atë familje do e ndoj kafshatën në fundit, kuptove? More, bëjnë qka të duash, mos ma qoj kokën këtu. Në erën të pinë nga një pjesë moshku. Alo, ku je Valten? Bash me erën cinke? Shumë i. Edhe unë jam e Vjollëtën. Nëse nuk keni plane tjera, juftojmë të pim nga një pijës bashkë. Po si ku, se vendi vjetër, po në restoran. Tungë lo, shijum. Thank you.
Merci, si po kaloni? Mirë po ende. O lutem atë. Jo pa. Jolta, si je ti? Nëna, si është në shëndet? Nuk është mirë, Valton, është e lulur. Emir, patëm një mohabet me erën. A ka mundësi të ulemi veç pak në tavolina dhe nëna? Kthehemi prapë ju shoqërim, veç ta përfundojmë mohabetin. Po, gjithësyrë, Valton. Faleminderit. Faleminderit. Që që ku ka orda e fem në ime? Kësh është ajtë fjarë t'i bimëre? Shkët e marrat i farë dojë t'a bine t'a volin. Êshtë mirë, shkët e dhe sa dëmenet me ta më orë me më. Shko. Po kërëgjë, po me trallë të na? Ko shjeti? Në po me një, ha? Në lutëm nga nga t'a volina. Në nëra. Si të largëm nga t'a volina, kjo e fem në ime. On? Po. Kushjeti? Largo, se të rasti kërë. Kështu e kërë kjo punë? Cka të e lëpshë? Marjet, mund të më imparë gjeqën?